Pak për para hapjes së seancës në kuvend për votimin e reformës në drejtësi, kryetari i Partisë Demokratike i ka konsideruar mashtrime pretendimet se PD-ja ka nxjerr kushte të reja. Kemi një marrëveshje. Përpjekjet tona kanë arritur një marrëveshje më të mirë, në një projekt më të mirë jo për Partinë Demokratike, por për Shqipërinë, ndaj sot i bëj thirrje të gjitha palëve ta votojmë këtë marrëveshje në kuvendin e Shqipërisë. Për fat keq, mbrëm kjo marrëveshje është vënë sërish në dyshim. Të hënën, negociatori i Partisë Socialiste ka konfirmuar se marrëveshja qëndron për të katër institucionet, sigurisht për KLG-n dhe KLP-n, me 3 antarë për majorancën dhe 2 antarë për opozitën. Për zgjidhen komisionerët e vetingut, për zgjidhen komisionerët publik, për zgjidhen antarët jo gjyqtarë të KLG-s, për zgjidhen antarët jo gjyqtarë të KLP-s, sipas të njëjtës formulë. Ky ka qenë qëndrimi i Lulzim Bashës. Për ata që nuk e din dhe për ata që rrejnë me dëshirë apo me projekte të zeza për Shqipërinë. Sipas Bashës, kreu i komisionit posaçëm Fatmir Xhafaj e ka pranuar se drafti zyrtar nuk përfshin rekomandimet e zonjës Nuland dhe të komisionerit Han, draft të cilin PD nuk e ka pranuar më parë. Mbrëm në mesnat, një moment sinqeriteti, Fatmir Xhafa, kryetari i komisionit ad hoc për drejtësinë, pranoi drafti zyrtar që ndodhet sot në kuvend. Si pas procedurave zyrtare me përjashtimin e opozitës, pas dështimit të hënës, nuk përfshin as rekomandimet Nuland, as rekomandimet Han. Por duan të në bëjnë ne të besojnë që të pranojmë pjesën për KLG-n dhe KLP-n, pse? Ky është një draft i parakorduar. Partia Demokratike kur nuk e ka pranuar këtë draft, as nuk e ka parë këtë draft. Basha tregoi edhe një deklaratë të bërë prej tij përpara se marrëveshja të arrijej, ku ai fliste për aplikimin e formulës së vetingut në të katër institucionet e reja të drejtësisë.